4 ministra pjesë e kabinetit qeveritar aktual kanë raste aktive në gjykat. Raste aktive të korupcionit aktualisht kanë edhe 11 deputet të kuvendit. Në publikimin e raportit qeverisja me duart të pastra dhe hetimi korupcionit qeveritar, Instituti Kosovës për Drejtësi ka numëruar rastet kur si pas tyre kryeministri Albin Kurti u dha mbështetje në vend se t'i shkarkoj ata që kanë probleme me ligjin. Qeveria në shumë raste veproi të kundërtën, duke mbrojtur persona të vënë në ndyshim edhe duke akuzuar sistemin e drejtësisë dhe aktorë të tjerë. Kjo situatë paraqet të kundërtën e një qeverisje antikorrupsion, duke dërguar edhe një mesazh negativ sa i përket luftës kundër korrupsionit qeveritar. Smajli, pasi tha se qeveria nuk e ka luftuar korrupsionin, theksoi rastin me rezerva shtetërore. Sipas tyre, në këtë rast, Ministria e Industrisë që udhëhiqet nga Rozeta Hajdari nuk veproi drejt kur e largoi nga puna sinjalizuesin, ndërsa njëri nga personat e arrestuar e gradoi. Kjo qasje ndjekur nga qeveria në këtë rast dëshmon një qasje negativ në kuptim të luftës qeveritore të korrupsionit, sipas standardeve të mira ndërkombëtare. Instituti Kosovës për Drejtësi ka kritikuar qeverinë edhe për mos bashkëpunim me organet e drejtësisë. Pra gjatë qeverisës aktuale, u ngritën dyshime për keqpërdorime të ndryshme dhe në asnjë prej këtyre rasteve zyrtarë nuk vendosën të bëjnë një hap prapa deri në sqarimin e situatave. Ata nuk u shkarkuan apo pezulluan nga detyra e tyre, përkundrazi në shumë raste u morën në mbrojtjen e qeverisë. Kjo mënyrë e veprimit nga ana institucioneve publike dhe zyrtarëve publik është në kundërshtim me synimet të qeverisjes së mirë. Së fundi, kryeministri Kurti është ftuar në cilësinë e dëshmitarit për intervistim nga prokuroria speciale rreth hetimeve që është duke i zhvilluar në rastin e rezervave shtetërore.